ne kërkojmë pafajsi, pasi akuza nuk ka provuar të kundërtën. Është zhvilluar sot në gjykatën e faktit të Tiranës seanca e parafundit për dosjen gjyqësore Murati do Brazil. Siç ishte vendosur nga trupi gjykuesi kryesuar nga Agim Bendo, sot ka vazhduar mbrojtja për 12 të pandehurit e tjerë, e cila nuk ishte përfunduar në dy seancat e fundjavës së shkuar. Në më pak se një muaj është përfunduar me hetimin gjyqësor, pretencën e prokurorëve dhe mbrojtjen nga avokatët, kur për këtë proces seanca e parë është zhvilluar në 22 shtator të vitit 99. Sot, në fjalën e tyre, avokatët dhe klientët që ata mbrojnë kanë kërkuar pafajsi. Ka patur disa replika mes tyre dhe prokurorit të çështjes rreth provave të paraqitura gjatë gjithë procesit, me pretendimin se ato nuk e vërtetojnë akuzën e ngritur nga prokuroria për kontraband, shpërdorim detyre dhe shmangje të detyrimeve doganore me një vlerë për rreth $500.000. Sipas burimeve në gjykatën e faktit të kryeqytetit, mendohet që javën e ardhshme të jepet vendimi për këtë grup të akuzuarish. Ndërkaq sot nuk është zhvilluar seanca e parë gjyqësore në ngarkim të Vebi Alimuçës. Bosi i Vefas akuzohet për veprën penale të vjedhjes të shumave të mëdha të qytetarëve në bashkëpunim. Ndërkohë, ai po hetohet edhe për dy dosje të tjera, njëra për akuzën e krijimit të bandave të armatosura dhe hetimi tjetër kryet nga prokuroria e Romës me akuzën për trafik armësh. Kryetari i trupit gjykues Gjin Gjoni e ka shtyrë seancën e sotme për nesër në orën 10, pasi ai është aktualisht i impenjuar me dosjen Murati do Brazil. Kështu, pas rreth 15 muajsh arresti, do të fillojë nesër procesi gjyqësor për piramidën më të madhe të vendit, në të cilën shumë qytetarë humbën qindra miliona dollarë.